Sarat, populli me fatkesh në botë. Popull që shekuj bas shekujsh, u detyrua të largohet nga vendlindja e tij dhe të marrë dheun e botës në sy. Kaluan shekuj e shekuj, kur pasardhësit filluan të kërkojnë gjurmët e tyre. Gjaku kërkon gjakun e humbur. Shqiptarët prej qindra vjetësh u shkrungullën dhe u detyruan të braktisin vendlindjen e tyre. Një pjesë e madhe u vendos në Turqi dhe një pjesë tjetër në Jordani, Egjipt e kudo në botë. Çfarë kanë dëgjuar gjyshërit shekullor? Çfarë na rrethën ato ne sot? Le të dëgjojmë së bashku. Seke. Bayruş. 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 Sabiye çağırıyor. Sabiye tiki. 22 ton. 5 ton muy. İliyem yam. Şöyle bir bien 96 vjet bir pas. 96. Maşallah. Maşallah. For. Për shtar. Cilin vit keni ardhë në Turki? 30. Apo ki shok me folë Shqip hiq? Ja, bërë, s'ka bërë. Shok të mi këtë kanë shumë. A, miqti, fort, mashallah. Po ju si e pa temnin? Naci. Naci. Naci Bac, se sa vjetë keni ardhë në Turki? 55. Ju keni ardhë mas luftës dytë më të nërë? Mas, shumë mas. Një shumë, ju sa vjetë qarë jeni? Jam 34 në lijem. 34. 35 veçar. Prej së dëgën t'jene orë? Prej Shkupit. Prej Shkupit, a prej qytetit, a prej katunit? Prej Sherit. Prej qytetit, Sherit. E qka u konë arsye që keni orë këtu bas? Cila u konë arsye që jeni zhvendur? Pse keni orë? Pse keni orë? Kimi me një kohë, qashtë u konë regjime u konë. Po, u konë regjime. Po ju? Prej kohet keno? Prej cilit fshat ose qytet? Prej regjimit Kaçanik këto. Prej Kaçanikit. Prej Kaçanikut. Na Muhaxharullar keno armë 34. Ata ty e keno ka krej. Po kjo si pas marveshtjes. A tje ka lindë kjo? Po kjo ka lindë atje dhe ka armë në 1934. Ma përpo. A ku jeni ardhë, ku jeni vendosë, kur jeni ardhë këtu? Prej atje? Prej atje. Merë dy enke. Në Islamon, këtu në ka mojë këmatin në Lazis. Elazığ, Poşmat köyünde, Palo'da. Elazığ, a keni shku në Elazığ? A keni shku atje? A keni shku. Sa vjet keni nejt atje? Unë ku nejtë 5 vjet. 5 vjet. Elazığ i ko 1100 kilometra i ko për këtu. 1000 kilometra i ko, ma largë Elazığ. Prej Istanbulit. Prej Istanbulit i ko. 1200-300 kilometra i ko largë. Valla me të rejtë që ta është të... 5 vjetë atje keni jetu, e? 5 vjetë tani prej atje i një opë të... Jini shvendosë këtu. Më në fëmikë, prej minqë e së dojë, ku më dorë Malati, në Stambull. Anë Malati... Migja atje kam betë, ha? Migja ka vazhdojnë e të vazhdojnë e të vazhdojnë. To kam do, këtë. Në Malati a keni lejtë shumë? Malati unë 6 vjetë, ku më nejtë. A 6 vjetë? Jo, 6 mujë. A 6 mujë? 6 mujë, fabrikë, me suqetë fabrikë e se. Ke punua? Po, ta në prej atit në Stambol. Në Stambol, jo. Tu, me advenë kjo, jo? Po. A këtu 4 vetë hapsë, që e hapsë, askerë. A, askerë, 4 vetë. Ku jetë omë shtorë këto? Në drejnë, zhandarmë. A, këtu në Stambol, në edhe në? Po, në Stambol. A, në edhe në? Mirë shumë. Shumë. A, po shkoni e që në Kosovë? Po, sakoni e fort. Hemen vetë për vetë shkërëtë. Po, kur je kanë, herën e fundet? Kaçanik, Ferizaj. Herën e fundet, kur je kanë? He? Kur je kanë, herën e fundet? Mas Mrami, kur je kanë në Kosovë? I ka 10 vjetë. Gjamija të tërti orta. 10 vjetë. O, ju e kënë ndërtu një gjamija të ja? Tabi, japti gjami orta. A, bravo. Plumët. A, e kënë
Na selam ja diçka shqiptarëve të Kosovës. Çka kishim ju thon shqiptarëve? Po do të shkam të thon kët, për selam ju voj. Kët ve selam. Kaçani kë, kët ve. Okej. Jo vetëm kaçani, kë shqiptarë. Po, kë shqiptarë. Po. Ju şimdi bu niye benzer? Hani selam içi şüpha. Sot selam. Shkodrës. Po. Ha. Selam, büyübaş, ika kanik atı hapsani cid, meniko, ko çipniyiz. Kanik atı hapsani cid, bir burgit. Tony yanmıyız atı zabitlar, mikadzu padişa etçi kanik hapsani cid. Sot ni çavuş, şiptar. Sot une pot kadzoy tişkruy. Telefon bani padişa et. Padişa şok selam. Mapuslar kaçtı ve selam jandarma bayram. Yo apushkonin Shkupit. Oh, shpesh. Po, ha? 2 muaj, 3 muaj në jashtë. Jo, kur kenor për aty, ku jeni vendos? Ktu, ku kenor? Ktu, ktu. Në Berdven këtu. Po, në Sarajevo, në Sarajevo. Ha? A Sarajevo, po, po, këtu. Çe sa vjet jeni këtu? Çe 55 kemi ardhur. Apo e bëni selam shqiptarëve në Shkupe? Krejt shqiptarëve selam. A ne, faleminderit që, faleminderit edhe prej kremtimit, unë më shumë fola se kjo si artist. Tani jemi me një shqiptar, i shpengullën nga Ferizaje, gjyshit i shpengullën nga Ferizaje, dhe jetojnë në Jordani. Tashti e kemi një intervist me basen në Jaja, se kështë? Emni se e ki emni? Una Jahja. Jaja. Jahja. Baba? Baba Noman. Numan. Noman. Numan. Kur jë ndalë? Pre së dhëtë venin jë? Ne jemi pre Ferizajit. Pre Ferizajit. Pre Ferizajit. Me fesë, shka jeni fesë? Ne Gash. Gash jeni. Ne Gash, Slishan. Slishan. Slishan, po. Pre Ferizajit, a jeni prej... prej... Katunit a prej qytetit? Jo, pre steshit, jo, pre steshit. Prej qytetit, shërit. Pre shërit, pre Ferizajit, mejdis Ferizajit. Kur ju ndalë t'juft? Kur ju ndalë? Ona sukur që thot baba, jani. Po? Në 904, hemen. 1904? Nimi 1904 ju ndalë, i ka pos hemen 4 vjetë. Babgjyshe? Jo, baba. A baba 4 vjetë? Baba, kare baba. Babgjyshe se ka pos hemen? Mola Sabiti, Sabiti, Mola Sabiti, po. Baba? Baba Naman. Numan, Numan, po. Baba Sabiti ka pos kur jeni dalë? Kur jeni dalë, hemen 4 vjetë i ka pos. 4 vjetë, pri Kosovës? Pri Kosovës jeni dalë, ta vejmë shku një herë në Prishtinë, thotë, pi Prishtinës i ka i Pampurit. Po, Tirenit? Tirenit. Sora, pi Turkijës, jeni dalë, jeni shku në Jordani. A, në Jordani? Në Jordani, po. Sa vetë ka ndojë, bab gjyshe? Jo në konën, bab gjyshe jem. Po? Hem a kom posë një mitë, vloj i bobes, ma i madhë i bobes. A ma i madhë, si e ka posë emë nëjë? Abdullahi. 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 Po? Tonë a kom një halë, i thoi shenë ilmije. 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 Po? Këta ele gjyshe jeme. Po? I thoshin Meryem. Meryem, dhe më thonë ka dollë Sabiti? Tona i ka pos, ele një grua ka pos Mula Sabiti. Ka pos dy grua ka pos, dy grua. Dhe më thonë Mula Sabiti me dy grua. Po, me dy grua. Me Meryem edhe me vajzën ju ndonjë. Ta shtë shqiptarë thonë, i ka pos dy grua pak iron i kona më. Po. I ka pos dy grua pëse babgjishi jem, nona babes, gjutërum u konë. Po. Nuk muj ke me hesën konë. Po. Donë hizmet, donë dishka, fe... A ka marrë dyten, jani, babgjyshi, jemi ka posë digro. O dollë me digro, hem me smitë shka baba jem, halla jem, migja jem. Abdullahi, namani, ilmije. A ka shqiptar një Jordani, tjetër shqiptar, a ka një Jordani? Rallë, shumë. Ka shqiptar, këta ima shumë shka jë ndollë për Misirit, kër u konë Muhammed Ali Basha në Misir. 1800. Viti 1800. A, shumë, ata shka ju në konë Falastin. Po. Jo ndolë për Falastinit, shka u bo ata problemet Falastinit, jo në ordën urdën. Po. Ko diso për ti e din vetin që janë shqiptar. Po. Ko diso, thot shqiptar jam, nuk e din, a jam turk shqiptar. Po. Po.
Nuk e den shka. Ani familje u kon shka ka ardhen nimi anonshin 40 hemen. I thoshin Sheikh Abdulrahman Hoxha u kon. Ai u kon Jordan, e ka dek në Jordan. Kë Dibrani si ishte në shaqit Dibrani. Këta pi Siris jon. Në Siri, po. Bab gjishi jem kur ka dol për memleshetet, ka shku në Jordan atje. Atje ka pëlqen katun kushtu i mirë është. I thoshin Lexhun. Lexhun ngat një shehrit. U kon ngat një shehrit. I madh shehri, i thoshin Karak. Shemde, yani tashte. Tashte i thoshin Karak. Ngat Karaket u kon një katun i thoshin Lexhun. Pila Junit në matmat hemen o dol Pila Junit o shku një ven i thajn El Humar dish në tashte o shtë Humar një ven shumë mir në Urdun, në Amman ata kur o shku në Humar ati katuni u kon krejt ju në konë për Turkis. Këta janë Turkmen. Katuni Turkmen vë u konë. A ka pëllë që atje, unë gjatë jenë. A kina akrabon, Ferizaj, tafër? Akrabo kështu nga të sko. Kë djoli migës. A je koni që në Kosovë? Jumë konë njëherë, para 10 vjetë e menë ashtu. Shko va atje mi lip ata akrabot, shka mujtë mi gjetë i gjetë. A i gjetë akrabot? Po, i kam gjetë, jari. Ku jetë është në ta në Ferizaj? Ollaj se di, jani, ana shko vë me në dosë atje shqiptar, a im ka morë atje nuk e mujtë. Jo, akrabot i ki gjetë Ferizaj, akrabot. Ko në Ferizaj, ko? Jo, a i ki gjetë, po. I kam gjetë, dosë. Pitina i kom gjetë në Frizaj, pitina jashtë të Frizajit janë. Shumë mirë. Kur e ka në Kosovë? Prishtinë. Kur? Para 10 vjetë e menë janë. Para 10 vjetë? 10 vjetë për para? Po. A të pëlqej Kosovë, a ishte e mirë? Ata, subhanallah, janë insani më veçin atje pëse e ordë, atë kanë grehë gjoke. Se jo në Kosovë. Po, gjoke e ngrehë në njënë, subhanallah. Po, shumë mirë. A ki lypë shtetësi, vatandashti ka shka? Ola, monojt, e lypë, amma dojnë do farsenën. Dokument e lypë. Po. Kur keni dolio, atëre nuk ka posë shumë dokumenta, se 1904 u konë përëndëri Osmane. Po. Osmanlija, për ata e kene pak vështirë. Po, ole. A ki selamja dishka për Kosovën? Vërona, selam krejtë Kosovës, samde pisa jena koni vogël, kënojshim kënga, bëjshim kënga ne. Thojshim dene me shliru Kosovën, dene me... A din na i kong, jo? Vërra i kam haru, a bëma... Hiq pak, a din shtu pak? E kam bë smit kur jam kon i vogël i mneshim në kom kushtu e halaka për me flej i thashim nina nin pisadit teri nesra më kon gjumo nesra gjumo unë gjumrina nina nin fatushi nin ajushi ne jam nin tina nesra rritesh burti bohesh nima mua nina nin ajushi. Po, ashtë e kënojsh, a? Po, ashtë e kënojsh. Nesra rritesh, shka thonë, liftar bohesh. A, liftar, po. Nesra rritesh, liftar bohesh. Po. Lifton për Kosovën, ashtu dëshirë, janë, i kom haru ata jonë rritë ashtë. Po. Ata harap shka jonë kom shineve. Kom shi, po. A kam su, ata kohën gëti kam su. Po, ata i kam su për juve. I kam su, po. Shumë mirë. Ole. Ane, falim derit që. Falim derit që.
Tashti biseduam me një shqiptar nga Jordania, dhe më thonë jetojnë në Jordani, kanorë përkosisht këtu në Turqi, dhe në vitin 1904 janë shpengullur nga Kosova, nga Ferizaje, në Jordani, me fision Gash, kurse Slishan, Slishan të dini, janë me origin, ju në prej Toplicës, Fatë i ka quë, dhe më thonë, nga Toplica, që në shpengull 1877-78 në Kosovë, pasaj nga Kosova, janë shpengullur dhe kanë shkuar në Jordani. Baba i ti ka qenë i vogël, sa vjetë i ka posë, babaj? 4 vjetë. Baba, këtina 4 vjetë i ka posë, kur janë shpengullur në Jordani. Kë ka shkuar, tregoj edhe vetë që është shpengullur. Jo shpengullur më falni, po ka shkuar e ka vizituar Kosovën. Dhe me thonë është shtetas i Jordanis. Ju falim derit qëmë. A kime thonë dhe qka? Ata pe kër u bo lufta i madhë, në 1914, në 80, jo ndolë për Jordanit, jo në shku në Siri. A, në Siri, dhe më? Pse të Siri, ata për Kosovës jo ndolë muhajgjërt, jo ndolë muhajgjërt për Kosovës, jo në shku në Siri. Ale këta jo ndonë në Siri për me lip atje në akrabo, në dishka, a ka gjithë vlojë tina, hamdhe këte muslihi. Muslihi, migja bobes, ata shka jo ndonë për luftes jo në ordë në Siri. E kur jo në konë në Siri, ka hi francizën në Siri, e ka bo ata shtetet ordë në Suri, Irak, Për jonë këputë në Siri, nuk ka mujtë më këthi në Jordan, e kanë metë në Siri. Në Siri. E tona, tje pak përpore përmende, the najdën në Sëkje, ata, e kemi po, akrabo. Kushon ata? Këta tezen e kom për, dy teze i kom. Për najdën Sëkje? Në ajdën Sëkje. Po, në ishe... familje e në ta e din? Vëllë, se di familje tina. Kosovës? Kosovë, në kam posë. Bobën Shqiptar, nonën Qerkese kam posë. Qerkese kam posë. A ju në komë në Sëke në Shehe, apo në Katon? Në Sëke, Katon u konë. Katon. I vogël u konë atërë. A, Sëke, ama në Sëke ju në komë. Në Sëke ju në komë. Ama, dhe më thonë Shqiptar, po, Shqiptar, po. Emë në që ka posë? Shukrije, i malë Shukrije. Tezja? Teze Shukrije. Bashteze jëte? A, bashteze jëme. Po. Hem Nazmije. Nazmije, dy teze i ki pasë. Dy teze. Këta jonë nonën, nonën tonë, gjyshe jeme, nonë Shukrijes, kur ka dek buri tina ki babes e Shukrijes. Sot është një vjetori vdekjes Adem Demacit. Tani këtu jemi me një shok të Adem Demacit, shok, dhe me thonë edhe prej fëmëris, edhe ka qenë shok disa vite me të, do të kemi një intervist me Basil Njaze, Njaze Straja, kurse në Turqi, Njaze Saraçollë. Basil Njaze, a ke qenë, kur jenë joftu me Adem Demacin? Me Adem Demacin, qësh prej fëmëris me thonë, jemi njoftu. Kur? Besoj se 48, prej 48 jemi njoftu me Adem Demacin. Kur jeni njoftu? Jemi njoftu në shkollë. Në shkollë? Në shkollë jemi njoftu, kur kemi arë në gjimnaz. A në gjimnaz jeni njoftu? Atere, 4 klasë, filluar kur kryshim, me në 5-in kalioshim klasën e parë gjimnaz. A, do me thonë, shkollën 8 vjeqare me thonë? Po, po. Shkollën 8 vjeqare. Atere jeni njoftu me thonë? Atere jemi njoftu me Adem. A keni qenë me një klasë apo me një shkollë? Me një klasë. A ka qenë zonë si mira, jua? Ademi ka qenë zonë si mirë. A mirë ka mësua? Ka qenë shumë, ka mësu, ka qenë shumë e zgjurë, dhe shumë, i të folën ka pasë ashtu shumë të mirë. Oratori? Oratori, ka pasë qështë prej fëmijës. Kujtohet, në gjimnas, pa të citu një vjersh, në dumë, meni me do fjallë, edhe bëjke një farë ironie për ata që jënë me shumë, me barkë të madhë, me fjallë tjera, do duma që jënë ku jetoj unë sotë. Po,
Basın yazı şkol tedbiye çağırdı domethon kenişen bashk apo gimnazi ulti kanton. Po. Masanena domethon şkol të mesme kenişen edhe şkol të mesme bashk. Po gjë po kenişen. Në cilën shkoll? Shkolla atëre thuj ke shkolla gimnazi real shqiptar. Gimnazi real shqiptar. Natko. Tani gimnazi Sami Frashëri. Po. Tani gimnazi Sami Frashëri. Po. Sa vjet atë keni qenë bashk? Vallaj, kemi qenë prej klasës para për dytë, prej klasës në tjë, klasës 5 e 6. Po, me to bashk, me një klasë. Po. Edhe pas dite rrishe bashk, shëtit që bashk. Kemi shëtit bashk, kemi diskutu bashk. Atëra, u merke me politika, jo. Vallaj. Në shkollë dhe në gjimna, në shkollë në mesme ku ka qenë. Ademi, qësh ka qenë i ri, ka pasë në gjakët qashtin e politikës edhe qashtin e Kosovës. Se shprej kembe një mënyrat tjera, po të urrit, ajo shprej edhe mënyrat shumë matë vlefshme. Kur kjene orjën të Turqi jenë shprejnë? Unë kom ardhë në Turqi me 7 nëndor, 1958 jo ministrë për Prishtinës, me 9 nëndor, kom shkel pragën e Turqisë në Sirkeqi. 61 vjetë. Masi jene ardhën në Turqi, apo pasi kene dojnë në Turqi, a ke pas lidhje me Adem Demoqin a jo? Sa i në burë ka qenë ma shumë, si që dine? Shqeni, para se me ra në burë, herën e parë, nduket se disa ditë ma parë, një mujë ma parë, kemi nejtë me Ademin e dhe kemi bisedu. Para se marë këtë? Po, para se marë këtë. Bile, bile, unë isha Shefqet Popova, Shemsi Osmani dhe Iza Gjakja, më duket. Kur jeni takuar? 4 vete. E qëka keni biseduat? Du shetit se kjo është shumë e rëndësi, po shumë mirë. Kjo është shumë e rëndësi. Tu shetit e pëm një farë plakate i kishin vu, Ministri punëve të jashtëmet, Jugoslavis aset atëre, Alesh Bebleri, për shtypjet e mija prej Amerikës Jugore. Na katërt vendosëm e shku në kineman Rizrinia, në salë dhe ndartë kineman Rizrinia, me ndi gjua, po në kineman mrenda ishte. Kër hymë mrenda, Alesh Bebleri, vend që me tregu për shtypjet e tia në Amerikën Jugore, presi e kjo, si që dojnë, si me të shpër, harua fjallin, kjo presioni, apo kundështari i shtetit matë Magdal, Jugoslavis, edhe shtetit maj vogëli, Shqipnia. Filoj me folë kundër Shqipnis. Me akuzur Shqipnin, na trasademin e abre, tha nënën. Me bo me pas një altim e jafutër, në lullë balë dhe këti, ato është ka ishte me bo. Unë drejtova të është dhe pëshilegojnë se këto balë kanë vesh. Ate marë të është, dhe të botë që ka të botë. Së ba pala. Që që dullim për jashtë, këte e diskutuvë. Mas një mujë, se dhe sa kalaj, Adem në maqin e Burgosë, a unë pa të arë në Turqi. Mire, mire, mërë i farë lajmi, jazi sa ma parë ikë në Turqi. Edhe, në realitet dhe që ishën të regatitur, këtë gjitho gjavë, e për në trejnë të verdëm. E që ka ki punua në Kosovë? Në Kosovë kam qenë mësus në shkollën e Mindraku. Në shkollën e Mindraku mësus ke qenë? Po. Në klasë atullëta, do më thonë prej klasës parë? Në klasën e parë i kom dhonë, me që kisha talentin për vizatime Bukurshqip, vitrin e parë i kom dhonë klasës 3 dhe 4 të vizatime Bukurshqip, kurse më ndej, vitrin e 2 më kam dhonë një klasë, të fikshale pa dalë në pension, klasën e ti më dhanë muë me kryë. Kështu që deri klasën e 4 të bashkëpetaj të shkallë. A kene... Masi jeni do në Turqi, a këtë vazhdu e shëqrin lidhët me Adem Demoqin, a ju? Me Adem Demoqin, pëse Adem Demoqin me që se u Burgos, një animuj masi që jërë dhe në Turqi, a i dhe një 62-shin ishte në Burgu.
30 në banjë. Kur ndiva unë se Adem, kur ndiva unë edhe vlavim të fiko, se Adem në ma që ka dalë prej burgët, mas sa ditve, mas një kohë jotë qatë, na bisedëm vlazen, të shkojmë një ori Prishtinë të takumi. Të fiko të tha, pas a bërë unë të shkojmë, anë me të shko. A i shkon me Adem në ma që në takohet edhe diskutojnë. Kështë që Ademi më ndetë thotë, shë që të fikë thotë. Është momenti, ndoshte do të vinë dikush me ju e më taku. Dhe api një shej. Sheja në një saat, tri vija. Një orë me tri vija. Një orë me tri vija. Si parur, pashana. Si parur. Nëse vjen dikush me këte, mund të shpikanu. Mas një kohë, jotë gjatë, erë të fikë Saiti. Dikush ka qenë infermier, Prishtinas. Në emroj të piku, erë dhe bisedu. Ajë nga tregoj për Lëvizjen. Kjo ishte viti, duke se 63-shit. Aty bisedum për Lëvizjen, për këso gjana. E nga trast, mas kushteve tona të asaj kohë, nga të fikot e dham nja 200 lira Lëvizjes, si ndime par, me që ademit. Që që lidhja par, me te u bo. Po, Basenjazi, te je konë para se me u martue, ndoket i ke pas me shkue në Paris një ble nusës apo shoqës, një ble këse fiston të nusëris, si përthojnë. A je shku në Paris me a ble a jo? E, kjo ka një histori tjetër. Që që unë me një anë isha të përgatit për martes. Atere ka qenë ashtu ligji, çdo kush që mendon mu kunorzue në këshillën e qytetit duhet me lajmru, me vënu një lajmrim aty. Se filan filani, me filan filani do të bërë pejesën. Nëse del do i kundërshtar, të mashkullit apo femnës, atëre mundet me ndiku. Mua anurë, po me ndiku. Këtë punë, unë e vesh shokët tim të gusht, Adem Ahmet Leshit, mu interesu. Ahmet ja pagëgjë? Ja pagëgjë. E unë me ndohë, a bisedohë me vlanë të fikun, kështu, të shkojmë. Në atë kohë, në këtë Lëvizje isha unë, vlavim të fikun dhe Shemsi Osmani, që ju formu ma të treshin. Shemsi Yıldız. Kurse Ahmetin e lash, kur të vera, me vlanë dhe tyra ma të e përqim të përpër. Atëre diskutum, kush me shku? Të fiko tha, basta unë të shkoj. Jo, thash, se ti ke marrë zanatin e babës, do të në njëmësh babës. Shemsi jo tha, atëre që ka të bëjmë njo, sa, atë qesim shortë. Jo, thash Shemsi, ti e i martu, ke fmi. Kyrë rën jo është, unë të shkoj. Ama edhe ti e para martesës. So është me rëndësi martesa ime. Ma me rëndësi jo është, unë të shkoj atje. Takone me Ademin, të marrë programin edhe statutin. Që që unë vendose me shku, në atë rast, unë duhej me ashtu e ty familjes. Edhe familjes i thash shqeqeni, që do të martuna, do të mbyë dhe më shpi. Te përfitoj këtë rast, se kur të martuna, atëre nuk mundë me dalë qysh duhe në vetë. Nuk të janë gruja? Atëre thash duhet, se kome obligime familjare. Atëre thash, unë e du me shku në Prishtinë. Edhe kështu që, atë a me që ishte para martes, sobre të në gjatë, thash, unë duke të tishë shumë atë. Unë dhe të kërë këthejë, ndërë një atë ko, edhe bëhët a e fullë. E vëdhë duhe edhe fjumës me rajtë, të shka, me fjallë tjera. Edhe e sajtë thash, që që thash, kom në shqe thash me pru, që i izin prej, do sere prej, Parizit, që të kemi një kujtim të këtilë, martesë. A marë një atësia dhe këtu i kemi, sa shqe qo, kjo është një rast, nëjse e binda edhe atë. E shkreta u bindë. U shkoha në Prishtinë, të u shetit u takoha me një shoktimin shumë një qarë prej Mitrovicës. Arke Mahmud Gjiko. Edhe taku me te, lantë njësër me më taku aty ku jënë të shirë, që të një shumë.
aty me një vend, prap, kur takum, tha një azi, tha, ademi po do në bu takum e ty. Tha shalim e tha, shteter filan kafe, aty takum, i mboshur. Jo pa ta në shpi. Ti kërë, ja, ja, hade, tha shkojmë. Tu i shku, a i filloj me më tregu për lëvizjen, dhe po thot, në Istanbul, qenë ka formu edhe atje, edhe ti qenë kërë atje. A unë të fikë razë, sa i ti të pa të thonë që tërë të dim unë, ademi dhe ti. Ademi, sigur është këtë. Unë refuzova Gjafer Mahmutçikut. Ja, sa së është e vërtetë. Nëse kështu që shkum në shpinë të fikë sa i ti, me që ishte fqi ademit, tjerën ademi, ardhë ademi. Atere, me hitme të ardhën ademi, u përqafume, për shëndetë, marrën e tjera, unë s'pare thash, fillu me farë thash adem, a e një sigur në këtë shpi që nuk ka doj inqizim, da e din se jemi në shtëpinë të fikut. Atere perdet ishin të apëra, unë u qove zbrita perdet. Edhe hym ati në biset, për lëvizjen, edhe për të fikë anjena këtjera. Ta shadem të shumë, dëshuj programin e në statutin. Se pa programin, pa statut, nuk di se si të vëjtë vepëjën. Ta një asa, ata nuk kemi shumë zu e enda, shapilo grafion, po a kender me në me shku dikun? Po. Ta shumë me në me shku Fransë, Itali, Gjermani dhe në Fransë. Atër e ta shqyqon dhe se takon me diken, atër e ta me zjaru. Ty ta pëtapin dhe tyr, ti me zjaru shqyqatën. Në Stambol? Në Stambol dhe për jashtë dhe dhe spor. Po ta shqyqon dhe spor, të shofim. Tu ngrit ta shqyqon dhe asë. Na nuk kemi nevoj një trit me arë prej atjejt, me marë pushën, me luftu këto. Na kemi nevoj ju, mëna moralisht edhe materialisht mëna ndibu. Ta shumë satë më ndjenë përdojë të të tona. Pesë në shkova në Fransë, Italia dhe në Gjermani, fatë kësisht Italia dhe në Fransë me askenë të takova, po Gjermani u takova me Vedut Salashanin. Po, ai në Izmir. Vedut Izmir. Bisedova këtë qashtë e bete. Më ndaj u lidhe edhe me Rimzi Peranin Suedi. Po. Tregova këtë qashtë e prej atyt. Kështu që ato di vete. E dikur, s'kisha tjetër që kanë bëhë aty, edhe u ktheva Prishtinë. Po. Kër u ktheva Prishtinë, veç Adem Demaqin e këta i kishin për gosë. Po. U s'di isha asgjo. Mëngjem, atë mramje në shpi, jo mëngjem se erda, pushova, mramje dole me shetit, korzo. Nazmi Kajtazi, mu afro shoki klasës, kjo pili e prej idealitajës, thame një zina mund të i vësjedojnë, ta një asa e këndi se adimin e kam përgosë. Jo. Tha, ikë. Po ama demi pa të mlonë, që që një azinë, se më ndodhë mu diqka, me Gjafer Mahmutçi i kënë të kohësh. Gjashtu. Dikur thash, pëse mërë një ikme thash që të nëzbim së komacion me atë, me ademi. E se, u ljargu, shku, më ndajt njësëm e kuptova se i kanë mërë. Kuptova dhe Gjafer Mahmutçi i kënë i kanë mërë. Shtu që të gjithë. Unë gjithë një pritësha, ndoshtë edhe Gjafer Mahmutçi, ti që i kalion dike, u taku me kuj prymë. Tu i kalion ditë, unë përqë filloha me metë ashtu. Me ikë, zdi shaku fitë. Po edhe me ikë, zihem dhe ma zi. Kisha shpresën se nuk më ka dalë në sheshë. Po fatkesisht që vete, prej asaj dite që kom bërët u të bëja pas ka për cilë. Me 23 qërë shorë, u shkoj me marë leje medalë, se atëre kishte ashtu. Po, me marë leje, mu paracite. Paracite, do të thona,
Fan po, korupcion një kandidatë për një policiste, një Prishtinas. Edhe tullja, disa sekunde, u bënë 2-3. Ateve që kuptoha që ka është. Atene tha një i Burgos. Unë fillova me refusu, me u këndështu, fillon më ashpërsu në kështu në fjallë. Një kështu që u Burgosa. Polistë, ata që edhën ato e kanë qenë shqiptar apo sërb, apo të përzim? Jo, sërbish. Kret kanë qenë sërb? 200, 300. Tjeri vile ishte Prishtinës. So kene në Burg basin e zë? 9 vjetë. Jo, 9 vjetë jo më denu. 4 vjetë kom nejtë Sremska Mitrovicë. Sremska, tam 4 vjetë, a? Ja, një muj ma pak. Po, 4 vjetë jo më të lukërët atë. 4 vjetë. Masanena, 4 vjetë i kenet e jorë në Turqi. Kure vladim dhe moqën odhë të nishen, unë e moj menë këtu në Turqi i patarë, dhe në shoqatën vladëria tuk o shqiptarër dhe kemi pritë. Unë e sot e postova dhe në Facebook kur ka ardhë atë, në rrugë, kur i kom folë ati. Jeni taku sigurisht me ta. Po, si. Këtu në Stambov. Po. Jeni taku. Në Kosovë, a je shku te? Po, tregoj. Kosovë, pëse kërër këtu adhemi, është në vijat jetë, pëse është në rancija, jo? Po. Pëse a i shkoj në atë mledhën e Parlamentit Evropian që dhe atë dekoratin e... Po. Këtu ka qenë, kur ja ka ndonë në atë dekoratën Andreja Saharov. Saharovit. Po, këtu në Turqi ka qenë. Po, prej Turqi, prej këtu të shkojnë Shqipnim, duket prej Shqipnim së shkojnë atje. E kështu që kërër këtu pra bisedu me Ademin, unë basa saj kohë, prej Burgut, që kom dërë me tre majnë duket, 58-shit, kom marë spari shkova, kom thënë në Sremska Mitrovicë, kam thënë për jetë drejtë, 8 ditë me ndajtë. Kërë lejmënohën seksion e mbrendës në Prishtinë, thënë, mbrenda 24 orëve me lëshu i Kostadinë. A ma të the 58-ën, 68-ën duke? 68-ën. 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 Mbrenda 24 orëve. Ani mirë, po me që do të këtena, mbrenda një kohët shkurt, do të martohem. Po edhe diska harua me cekë, unë kërë denova 9 vjetë burkë, ajo fejumja ime, që jemi, që kemi pasë ashtu në përstokoha që dashni, po të juve që shishte atjeti asaj kohë, ka pranu me më pritë 9 vjetë. Bile, bile, kur ka bisedu me babajim, kur ka me hangër 9 vjeqin, edhe babajve të ka qenë gjallë, aje babgjyshi, ka thonë që ishtë që është abaraga. Zotin nuk i ka denu, shkau i ka denu. Teri sa është gjallë një azia, vajza jetë me kërkën në pëmartuat. Shqoqe ka pranu, edhe vajzë, shqoqe, kur erda, nëjse hyndër mjetë agje, djeli agjes, në lejun tre ditë, me premja tre ditëve dhe të u pregatitin, erdëm këtu Stambol. Mas një mu e gjyëzë, u martova, sot i kom tre fmi, Arnin, Arjetën, me bo koalicion, Ajdanën. Po edhe ajo tash, po më kritikon një 5 vjetë, po më kritikon që se kom të njëmë në Shqipë edhe asaj. Po, një dhe pra babim gjithë njëmën. Një të këqyrë, atë këte, atë këte, e gjitha. Thash, ardita. Po më qëka të me tonë, të qështë tash altënajat. Babë dhe që pjo do të jetë, emë jemë këthizës ndoshta njësë bastesën me gjithë që ta indroj edhe emë. Në Basenjazin, në Shqoqatën, Vlazria Turko Shqiptara, ke shkua? A e ka në antarë? Në kur ishte në Bejolo, se e Vlazria Turko Shqiptare, është formu 1952-shit. Ka qenë një prej Shqoqata batë mirë. Në atë kohë ka qenë shumë vizitushme. Edhe aty kishim strehi, aty kur takoshim marteve, këto dileve, atëre nuk e njëshim dhe se jemi në Stambol. Jemi në vendimje. Të gjithë përshim Shqip, isha të shumë burat të mëlej, edhe të pasarin të mëlej, që kishim formuar shoqatë. Gjithë një kom marrë pjesë, por kur filloj Prishtinja me më ngarku në shpinë, kom fillu më largu. Kom qenë antarë.
dhe ma vonë kur kemi ardhur në kryesi edhe atëre. Atëre kemi ardhur, kur ishte në fati. Po, në fati. A të regullisht ishte. Po. Unë e pa ta thonë nëse të kujtuat me hy në kryesi të nuk pranove me hy. Ja, unë e atëre tash jo, pash. Se ti nëse të kujtuat kur edhe s'parin të qanin tim. Po. A të kujtuat? Kujtuat u pa të friksu shumë. Ti, atëre pa ta punu probleme shtetër e Turqisë. Pësone, pse mu shkam fe si i zi si unë kanë? Si i zi, e thash, je si përgjan të të zezve, shtë që jënë në shtetë të zezë. Jo, jo, unë pa të thonë si ma gjupë më kanë. Va, valaj. Ashtë të ke thonë? Thash, si ma gjupë, thash, mos si e dori të Jugoslavisë, atë që kërë orë për atje. Ma gjupë Jugoslavisë. Se po din shqipë, thash, mos është prej atyre. Edhe i zi. Edhe i zi. Në fillim refuzova dhe ty më taku, mandej u taku, ty më të kalzove për shëqatet, nëse aje shëqat u formu, propozove më bo në kryesit të ashtë jo, të ashtë në kryesit si, se unë gjithë një kom qenë ushtarë edhe do të ri ushtarë, po në vend të më në propozove Ahmet Leshi, edhe Ahmet Leshi atë rejini. Ahmet e 93-ën ka hi, 91-ën, unë për 91-ën të pata thonë tyje, 91-ën në hi, që nuk pranove, pas taj 93-shin e kemi marrë Ahmet Leshin. Ma vonë e kemi marrë, pas në Ahmet. Qështu? Të ndjerë, me thonë, edhe ka qenë një burë aktiv edhe mirë. Dhe një shku shpesh në Kosovë, Masanena, po? Jo, prej 68-shit, dhirim 2000-shin nuk kom shku. Sepse, kom marrë lajmin, prej një dhëndrit, Jusuf Navakazit, se herë këtu në turist, dhe të tash e nishtë të tash. Por, po du me shku në Gjermani. Por, mos me shku, ashtu po du me shku në Prishtinë, pre Prishtinës me shku në Gjermani. Ta, shkoj unë e këqyri, sa ishte sekretar aty në Ukrajinë në kryesore, aty në shkaj si një në punës, me ratësi. Me gjithë që vë dy vazë të ti, ka qenë preje në shesë në Burgë. Ti prit lajmi prej me, basa sa i dje. Hala me erë, edhe hala si kishton që tu i njëzë jutë. Prej arjet mundet me shku. Kështu mundet me shku, po kështu ju. Pse riziku që Burgos është? Pse ishtë taku, pa atërë më duke se në këtë Ministri e Punë me të jashtë më atyru. Kosovë ka qenë gjevzet Hamza. Ti po njifej me gjevzet Hamzën, mirë për njëtej, edhe i kishtë tregu. Që që ka thënë, Jusuf, me që është, miku jitë, po të thënë. A i ka qenë burë këto. A i do të edhe shok me shok e ti, ka ndalë, shumica. Kur vjenë, ata nuk mundën në menet rahat pa bisedu. Do të bisedu. Ndo është e na i kemi përfitu do njërin për atyre, vjenë da ndajmëron. Në me e marim e shtimë burë. Ka thonë, jazë një burësi, së që deri me 2000-shin, unë nuk kom qenë 32 vjetë, nuk kom qenë me Kosovë, por erda në Elazan. Atër e shku me një delegacion në dhimave, shu që ata që kishin bo. Ata që kishin ishin kryesi, edhe mu në ofrun edhe u t'jom aty, shkum. Kur zbrita prej autobusit se le në Lezan, putha tukër e kjajta. Kështu. Masa saj, 2006 shkoha me Ahmet Leshin, mande shkoha me 2014, kur më thire Ademi për me festu këtë 50-jetorën e Levizje Son, Levizje Revolucionare Bashkimi Shqiptar. Tash isha, para një 20 ditve, aty, ku u shtyp libri. Për librin do të flasëm, shtetësin e ki marë, shtetësin e Kosovës. Shtetësin e marë tash, para një 20. Në përmjet prezidentit Hashim Thaçi. Po, do më thonë prezidentit ta ka dhonë shtetësin. Shtetësin, shtetësin. Me dekretin e ti. Me dekretin e ti. Po. Se unë kom paracit lutjet, i mira që në 2014, rati i komisionit ka dalë që nuk e plotëson kushtet. Po. Edhe në qëfë se e kisha, pa ta dhonat e mirë njohje në atëre Kryeministrit, Hashim Thaçi, për kontributin që kom tregu, duke kanë pa të ashtu shpe, tese, kur isha, vitre kalu,
paraqitja u takove me Hashim Saçi, shpreha dëshirin që të për në shtetësi, edhe e murë për si për se do t'interesohet, kështë që para sa mujve dekreti i ka pranu, më nëjbru shokë, bas një kohë, shkoha, mora në shtetësi. Do më thonë, të kanë thonë në fillim nuk i përkason kurset për shtetësi. Po, po. A ti ke lindë atje, ke dhonë mësim atje? Të gjithat, kom lindë, kom dhanë mësim, kom tribu prej Turqisë, kom një nëjtë 4 vjetë për qatë Kosovë, urë që i prej që i komanë të që i 61 vjetë, vetëm me trup jetoj këtu, me shpirt, me mendje, me ndërqe, me tërë atë unë, atje jetoj. Po, atë kanë thonë nuk ju plesën kushtet? Nuk plesën. Qëfar kushtet në kushtet? Se di se më basë një një filan, një asë një filan, me qësë me gjithë që unë nuk isha, kështu drejtësin nuk e kisha, nuk i tifësha këto liqet, së mora vesh asë gjo. Po, ama ku shkove të presidente, kushtet i plëtsove, kretë? Me sigurit të plëtsoj. Se shumë shokve, kur të regoshe se s'kom marrë në shqecin, shumë isa më kanë thonë, kur të nuk po të apin ty, që shkën të edhe në tjerve. Ajo është pash punë atyre, nuk është punë atyre. Basenjazit, ti ke qenë tashin në Kosovë, edhe një liber e ke shkrua, një liber, ja kjo është libra, Njazestroja, Rathet e Ferit, Botim Prishtin 2019. Si e ke pregadit këtë liber, për sa kohë? Sa një mundu me shkrua? Këtë liber, besoj se një 4 vjetë një mundu me shkrujtë. 4 vjetë? Dhe shdo gja që kom shkrujtë aty, asë gja nuk ka gënjështër, kretë janë me dokumenta. Nëse shtypet kjo liber edhe matje, përshë besoj se do të shtypin, atër e dma gjansisht kanë më bo, me ma shumë njerës kanë me lecu. E kush e ka botu këtë liber? Këtë liber e ka bo këtu, shoqata burgosën e politikë. Në Kosovë? Po. Po më ka ndimu Sali Zyba, deputet. Më ka ndimu Amri Dehari, ka ndimu Sami Kurteshi. Këta kanë qenë ata që kanë përgatitur librin. Hyde e Tiseni. Këta ka ndimu për shtypjen e librit, për përgatitjen e librit, në fund edhe promovimin e librit që kanë bërë. Basenjaze, promovimin e librit, ku e keni bërë? Prishtinë? Prishtinë në bibliotekën krajnorë. Kurat, kujtohet data, fërsejtë? Po kujtohet. Se vënd, përshëtë? Jo, kujtohet. Promovimin e librit të bërë me 8 korikë. Me 8 korikë? Po. Dhe më thonë para... 20 ditë. 20 ditë, po. Po, a fërsejtë. Të tërë kun, e ki bërë promovimin e libra, vetëm Prishtinë? Jo, vetëm Prishtinë i kun bërë. Po. Asë kun tjetër? Të tovë? Shkova të mishtë atje. Aty dhe të mërë 4 ditë, në kanë në sajgjit mave. Ma ndë ju këthejmë në Prishtinë. Promovimi vetet u këthejmë, qatë ditë që u këtheva, qatë ditë u bë promovimi i librit, ata i kishin organizu këta shokët. Të që kishtë një 100 sa vetë aty, u bë shumë promovimi mirë. Të folën ata për para, hide a jeti, kjo avniju, samiju, këta foljen, bëndë e në fund fillohën me folj, të i folj, kur a qashtë e apërgimit, u shkun lotë. Kjajta, si të një kjajta. Kështu, po para se me shkun të tovë, pata edhe një program televiziv atje. Në Prishtinë? Prishtinë ja 35 minuta. Si dhe në kanal ishte, nuk më kujtohet, pytje që më paracitën, të gjithë ati kom do në përgjigje. Bile, me e thonë të drejten, më kanë bo dhe tjertë pytje, më të reja dhe 61 vjetë me jetu në Turqi, me folë Shqipën që kështu tjertë shumë, edhe të bukur na po që dujtemi. Qysh ke mujtë me rrujtë Shqipën? Një që ajo është e imja, s'kom një në askujtë tjetër. E dyta, televizionë shdo ditë për cilë. E treta, ledzoj Shqip, e katërta, kurse gjedi këtë me Shqip, folë Shqip, me pastru vojën që mu ka ndryshkë, dalë para pasqyrës, flasë me një azistrajën, me te flasë, tu i folë me te, edhe ajo ndryshkë e gojës, më talonë. A ondra si ishe, Basenjazit, ondra, ta ishe Shqipa turqeshtë? Valahe, me thonë të drejten. Oshtë interesantë,
Si që e qashtja Turqi pa rrugët e Prishtinës, me shokët e Prishtinës. Asni herë nuk kompa, asni handër këtu në Turqi. Këtë kompa ato Prishtinë vjetër, shokët e vjetër, që shumë i sa ty në kanë ndru jetë. Me ta kaloj jetër. Rallë e shokë, po jetën kaloj me ta në nëndra. Këtu, sot dhe... Dhe më thosë sot një vit ka vdek, që ka ndru jetë Adem Demoqe, edhe përka kësë është një vjetore, erdha thash të bëj intervjisë me ty, edhe të falenderoj shumë, se më ne kom njëtë Adem Demoqe, jam takuar disa ere. Jo, unë kom njëtë shumë mirë, bile vitre e kalu, të vjetër para, tu një gju lajmet e Prishtinës ishte lajmi parë, kur tha Adem Demoqe, ka ndru jetë, një piskon për e meja. Pra dhe ti, shoqja me në këtë, qëka u bo? Thash, Ademi ka vdek, pra. Edhe më shku një atë. Më dhim të shumë, se kom dhe shok pjetër, shok luftës, shok e ti. E unë i falimin deroj, thash edhe në përmjet juve, Ademit, që ka pas besim të ikun mu drejtu në Stambol, për që ashtë një këtëvizjes. Unë jam shumë njeri me fatë që qëllove aty që rashë në burku. E krenohem me Ademin që isha në ato bankat e zese edhe me ata shok tjerë. Krenohem për zdo gjatë Ademit. Unë krenohem edhe prej vetë vetës edhe i boj halal e Ademit zdo gjatë. Edhe jam i lumtun që kom qenë në burku. Jo me i ljumëton që unë burgos, mos të shakon më burgos unë, kisha me shumë me dyshu prej vetës, a thonë mos i kom tratu unë Ademi. Spari jo me dajnu me 9 vjetë, mbajta 4 vjetë, dola, shtë në shemë mirë, sot këm një familje. Basnjaz edhe muë edhe unë krenohem dhe endi vetën të privilegjuar, si me thonë, që e kum njëft Adem Demoqen këtu në Stambol, në 99-ën kur ka orë, por edhe për pare këm po, në 99-ën, kur filloj lufta në Kosovë, po jam i knaqë që edhe ty të një, ju mjoftu edhe me ty, të një prej vitit 1990-ës, dhe falim derit prej 90-ës, i mjoftu, falim derit prej tje që e bom këtë intervjistë, a ki ndoni mesaj për Kosovën? Kam. Po. Edhe me këto e përfundojna. E për mesajin që edhe atje në dy të takime që kisha televizijeve në Rosin, i kom thonë këte, të rritë që po ikin për jashta, letë rinë në Kosovë, nuk mundën kudo që të shkojnë, nuk mundën me gjithë atë vend, nuk mundën me marë atë ujë me pi, nuk të mundën me pi atë ajer me marë. Mandej, nëse nuk kanë punë, letë shkojnë ka tundë, nëse kanë tokë, letë punojnë ta ku tokën, letë prodhojnë gjonat organike ku mundën me shqitë të në botën. Dhe mos mendojnë se kur shkojnë botën e jashtë me kanë me pritë me daula. Jo, e asë njërën nuk kanë me pritë me daula. Atëre kanë me pasat dhe kapim të madhë jam të i botë. Po shto edhe këte, nështë atë do njëri pasënohet, po mos të harojnë, humbin një gjanë më të vlepshme, identitetin. Me ko identiteti humbet, si shumë mund njerëzve, edhe nështë edhe imja nesër, mas nesër, që ka mu humbë. Ashtë edhe një fjallë, basenjaze, dy fjallë janë lidhe me këto që përfënjë një, këto, thënë, gurë i peshën në rëndë në vendin e vetë. Ska fjallë tjetër. E dyta, edhe thënë këtë bëllbëllin, asë di, e kanë mështin e kafesën e artë, po i ka kërku e therat. Ajo është e vërtet. Kërkune së mundet me gjithë Kosovën. Kjo është një fjallë e fundet që mundet me përkohë. Kudo që të shkoj? Kudo që të shkoj? Së mundet me gjithë. A, po nëse shkon 2-3 vjeqarë, atë e s'ka kur farë përshtypje për atje. Se nuk e njef Kosovë, nuk e njef. Po kur djenë, kur djenë me një vosh, masë 10 vjetëve, 12 vjetëve, jo aqë ma tje për s'jule 25 vjeqarë komanë Turqi.
Edhe unë s'mundem më nda priasaj. Se a i kom shpirt aty. Kom... Për atë edhe onrat ishe vetëm për Kosovë? Vetëm për Kosovë, kur t'gut, asë shumë tjetë. Për shqiptarët e Turqis, a ki na i sen, me thonë? Po Allah, shqiptarët e Turqis, që a kom me thonë? Përgjësi, kështu? Përgjësi, dalë ga dalë pasi milionë. Pasi milionë, kur do që tëtë pasi milionë. Ashtë kjo një... Ajo është një evitushme, është ajo. Dhe më thonë, nuk ka vështirë, është edhe me pengu, e? Jo. Nga dalësot. Nga dalësot ajo. Vetëm me kohë, që tu i kalu kohat, tu i kalu vitet, tu rritë fëmit, ato është evitushme ajo asimilimi. Ajo është evitushme, si çdo vend botës qërë. Me të shofim ato... Shqiptarë që kanë shko në Amerikë para 70 vjetëve, 100 vjetëve. Marim Shqiptarë që në Sicili, apo në Kroaci, dhe Zadër. Këto e në pale evitushme e këto. Unë kështë për të madhe atë. Dhe kjo është. Ane, Basëniazë, shumë faleminderit, si stash edhe për para, përshka këse ishte sot një vjetëri vdekjes burit madhë të Shqiptarëve. Për ata erda, edhe ti pasi që e ke pasur shok të ngusht dhe shok të mirë, për ata erda thashtë ta bëjnë një intervjist, për sëri faleminderit qënë. Edhe unë faleminderit ty që më zgjodhe për ditën e vdekjes Ademit të bëjmë këtë intervjist. Edhe një me knaqën që munda me mujta pare dikun me folë për Ademit. Familja jënë, familja e qirëve që a jemi turnua që tash katën kapozë, ton 1912 janor që ka kanë kalzue të mdhejt të në babgjyshat gjyshet pej nishit në Toplic pej Toplices në Kosovë koq janor pej Prishtines koq janor pej Gjilonit koq janor pej Prizrenit koq janor pej Qeterkuhit na konë juht pej Vushris na pej Prishtines katu një konju, që ta shakomnija kanë ruam një, Lismire ko am një koni, se si jom shku në Kosovë hiq, pej që aty hit, jo në ordhën. Asë njerë nuk e shku në Kosovë? Unë e si jom shku në Makedonë, jom shku e, në Kosovë s'ko mujtë më shku halon. Kush ka ordhë, baba, babgjyshe, kush ka ordhë pej Kosovë? Babgjyshe dhe gjyshja, njonin 9 vjetë, njonin 12 vjetë. Në më thonë edhe baba ka linë këtu? Baba ka linë këtu, po edhe baba Vëqitër, dhe boba këtu e li, e? A ka nërë shumë familja jëtë, sa ka nërë, dhe përse sa vetë ju ka? Në dy shpi, po ju hodarek dy shpi jë me onë, katë unë 75 shpi, 423 nëfus. 423? 423 nëfus. Ju e që atër kur jo nërë, 75 shpi. Jo në ordhën, po kur jo në ordhë tabi këtu në Anadoli 1916 istiklal harbi sërasında 78 jo në shkue në luft jo në shku veç 78 jo në ordhën, qërës jo në ordhë heq. Kur ka luft fatë turko, dhe më po 78 vetë ka shkue prej katonit ju. 66 janë orë t'heqë. 66, dhe më po 12 vetë kanë pështue, dhe 66 vetë kanë ndekë. Të mdhejt e katonit kretë ju ndekë në luftë. Po, kretë. 30 vjetë në vërë gjenoze burrave sohisojnë, këta të mdhejt të në katon. E qëtash katon orë rritë, qëtash katon është i madhë, katon është qëtash 150 shpija ju në katon, po. E që a jemi këtu në shihre, në Stambol e qira shihre, 1000 shpi goti. Po, ka dhe Stambol. Po, Stambol 500. Po, në tokat ka. Në Dapazor, ko, Nizmir, ko, në konë, ko, në danë, në donë e kemë. Cëra familje jo këtu në pju? Shto familje të ju me bjamin e këtuit? Po, se ku se ju si e në konë jo për bez e kështu? Cëra familje jo? Familje ko, Lahol, konë jo, Bingjol, Dragush, Trebes, Mavali, Plakol, Dedins, Dubov, Qyçal, Qapun Binmen, Zogor, ju thujem në Lumnis. Planali. Këta Shulak, Shalak, Muzhak.
Bujak. Ka dy shok kocëm ta. Ka kjo që shkirjel, muzhak. Shkrel. Shkrel, kë prebezosht. A, kanë shku heq këta në Kosovë? Jive. Kanë shku, po pejnive, bale Ramadan o shku, do shok qërë jo në shku, që në Kosovëherë po shku e në poli. Jo, qka e në prebez? Muzhak. Muzhak, muzhak prebez. Krye plak i Katunit është prebez, muzhak, dhe kryetari shëqatës, kjo fshat edhe një shëqatë e kohë në Stambol, kurse kryetari që përbisedojnë e tashte, është kryetari i fshatit, e banemrin e fshatit, këtë Niksar, afër Katunit të tyre, dhe me datën 2 vjetër, do të mbajmë një koncert këto në Niksar, dhe më thonë, ditët e kulturës shqiptare në Turqi. Për ata edhe unë e kam marrë këto në Niksar, dhe sot kemi shkuar në komunën e Niksarit dhe kemi biseduar për organizimin e këti koncerte. Ta shte e kemi edhe një shok të, i cëllë është i këti fshatit edhe është përngullur në tokat, edhe pak po bisedojnë edhe me këtë shokën. Kush jeni ju, si quheni? Unë në jem Qiçal, unë jem Ramazan Qiçala. Ramazan Qiçala, pa. Turqe, Ramazan Çakmak. Pa. Në tokat, e kom banesën të në tokat të rëgjimë. Pa. Shpini kom djelë të atje. Pa. E kemë venin Katun. Pa. Kapoz. Pa, kapaz. Kapoz, shkojmë vim. Pa. Si mi do kur, si mi do me Katuni. Te ku ke lea, këtu a ku? Këtu jëmë lea, baba jam këtu lea. Edhe baba? Edhe baba këtu lea. Bab kur ka nërë? Bab gjyshi e nërë, një qine... 1912. 1912. Do me thonë që 106 vjetë. Po, 106 vjetë për para. 106 vjetë për para. Për i cilë dhe në kanarë? Për Qyçolla që nërë ta. Qyçolla ku është? Sërbistan. Në Sërbija, do me thonë janë muhaxher. Po. Janë muhaxher dhe prej atit kanarë në Kosovë. 1877-78 një nërë prej atit në Kosovë, pas e prej Kosovës të. E një në që 12 në këtu kanarë, e prej Kosovës prej cilët dhe në kanarë? Pe vëqëtërnë, që aty që në kohë, aty e kemë do kusheri në Peja. Në Pej. Në Pej, Bardimal Katuni. Si e ka nëmë në ta? Aslan Qyçolla. Aslan Qyçolla. Po, Aslan Qyçolla. Është edhe një Hasan Qyçolla. Hasan Qyçolla, Aslan Qyçolla. A jetë në Gjermani jetër? Po. Ju ka dek nana më duket? Po, ju kështë dek nana. Inshallah në gjenet, ju shpejmë ngushtime për e këtoj. Amin. Me që tërnë ish Jakub Qyçolla ish, pa. Salis Qyçolla ish, pa. Me Jakubin jëmë njëftë, e njëftë. Shte njëherë jëmë konë, edhe njëherë kom qëfë më shku. A në Kosovë e të mënjerë e konë, a? Po. Kur e shku në Kosovë? Kibin në nalte, 2016. 2016. Zotë Ramazone ka qenë misafir, ne e kemi ftuar. Po. Ministria Diasporës e ka ftuar. Ministria Diasporës gjdo vit organizon ekskurzione dhe nga Turqia i fton shqiptarët në përbiset të dyshme që jetë, që ta shojnë Kosovër. Dhe Zotë Ramazone tash sigurisht edhe për para më ka të regu, po për rrët por pas ka orë në përmjet Ministrisë e Diasporës. Oh. Ane, një falim derit, shumë selam, apo i bërë? Shumë selam, ane i nga Kosovë. Onu bi konuşup ben, mülayimle size ulaşabilirim. Mülayimle söylersiniz, gerekirse biz gelip fotoğrafları çekeriz. Ya da ben giderim çekerim, ben size şey yaparım. Yok, biz de geliriz, tamam. Çekeriz, sorun değil. Tabii olabilir. Peki, Sadık'a Arnavut olarak mı biliniyor? Tabii. Yani herkes... Zaten lakabı Arnavut Sadık. Ha, Arnavut Sadık. Evet. Yani sen de birisi sorduğu zaman Arnavut'um diyorsun. Yok, ben şimdi şöyle mesela, bana soru şöyle sordukları zaman sen kimsin? Ben Sadık Ağa'nın torunuyum diyorum. Sadık Ağa'nın başka torunu. Türlü zaten tanımazlar yani. Arnavut Sadık Ağa. Arnavut Sadık Ağa. Yani sen de gururla Arnavut olduğunu. Herhalde yani. Arnavut olmak bir büyük bir şereftir. Yani buralarda çok Arnavut var. Biraz önce yayınladım ben. Evet. Doğu Beyazıt'ta bir Arnavut'la görüştüm. 200 sene önce falan gelmişler. Onu yayınladım. Şimdi de gelirken Mülayim dedi, burada dedi benim bir tanıdığım bir Arnavut var, onunla da bir görüşelim. Biz onun için geldik. Söyleyeceğim bir şey var mı Arnavutlara? Arnavutlara söyleyeceğim şu, hiçbir zaman başlarına eğmesinler, dünyanın en şerefli insanı Arnavut'tur. Evet, evet, çok sağ ol. Teşekkür ederim. Çok sağ ol, teşekkürler.
şey girdi muhasebede bir yere. Orada bu eşimle tanıştım 2 sene sonra falan. Evlendim. Biz başladık. Biz başladık. Teşekkür ederim. Türkiye'ye ne zaman geldiniz? 58'de geldik. Nasıl geldiniz Türkiye'ye? Kaç aile geldiniz? Nereden geldiniz? O zaman neredeydiniz? Prakurkanardır Nötürçin, Çvarviti, Sikanardır, Ben gelin olarak Surgay'a gittim. Surgay'a gittim. Evet. O zaman Ohrid'de miydin? Ben Ohrid'liyim. Ohrid'liyim. Ohrid doğumluyum. Ohrid. Baba İsa'yı kalindor no manastir, cacay kalindor no Ohrid desi duketiyem. Ben de o suratiye de kalindor no Ohr. Ve ışmartuvar ne Struga? Gelin Struga'ya gittim. Kaç yaşında evlendiniz? Saviye Çomartova? 19 yaşında. 19 yaşında. Kimle evlendiniz? Orada Makedonya'nın... Yusuf Kadıoğlu ile evlendim. Yusuf Kadıoğlu. Onlar orada yaşayan Türkler mi, Arnavutlar mı? Türkler. Babası Türk. Kadının oğlu babası Belül Efendi. Kayınpederen Belül Efendi, kadının oğlu. Kadının oğlu. Resneli. Resneli. Kayınpederim Resneli di. Yanga Turçite banuar natko atiye. Sonra Türkiye geldiniz. Nasıl geldiniz Türkiye'ye? Eşim turist olarak geldi 56'da. Ha bin növitini mi yenen çene pezite caşkini ardur si turist mi puşime? Ankara'da amcam nerede kalmış, bazı akrabaları da kalmış. Bir ay kadar kaldı. Ben Loğusaydım. Üçüncü çocuğumu dünyaya getirmiştim. Deniz Kadıoğlu'nuyum. Ha orada mı? Oraya mı dünyaya getirdiniz? Orada benim çocuklarım hepsi orada doğmuştur. Ha, Grafamita, Yuvay, Saykan, Lindor. Hepsi Struga'da doğmuşlar. Struga'da doğmuşlar. Peki Struga'da yaşarken hangi dili konuşuyordunuz? Çıvar Cüveflisi Natiye, Natoko? Türkçe konuşuyordum. Türkçe konuşuyordum. Siz biraz şey karışıksınız. Anne, dedeler, eski dedeler tarafında Arnavut, bir tarafı da Türk karışımı. Evet, karışık. Melezlik var sizde. Melezlik, melezlik var. Yani pakta pırziyer pra, ganyacak ekan şiptar, ganyacak o tiyatır yani Turş, kaçanko at hersmet at silet, yani böyle şun pırziyer yatı tila ve... İki sene sonra, o 56'dan sonra, 2 sene sonra Türkiye'ye geldik. 58'de aldı bizi getirdi buraya. Planepeze'de dedin kanardıktı. Nasıl geldiniz? Hangi yolla? Tren yoluyla mı? Arabayla mı? Trenle. Erletme treni. Trenle Manastır vilayetine geldik otobüsle. Trenle Sirkeci'ye geldik. Erletme Sirkeci. Evet. Kuş yopriti. Kimler bekledi sizi Sirkeci'de o zaman? Kimse beklemedi bizi. Yalnız bizim yanımızda Surgalılar vardı. Onların akrabaları onları beklediler. Ha, prakeni pastor Falefis'nga Struga to yukan priturkto. Onları bizi görünce bir yaşlı bey vardı, bizim mahalleliydi. Beni görünce ben dedi sizi nereye kalacaksınız? Otele gideceğiz dedim. Ben sizi otele bırakmam dedi. Nerede bu misafirler sizi de? Kocam Mustafa Paşa'ya götürdü bizi evlerine. Ha, misafir ettiler. Tesadüf mü gördü o tesadüf, sizi? Tesadüf. Trende mi gördü, garda mı? Trende değil, garda gördü. Garda gördü. O misafirlerini karşılamaya çıkmış idi. Biz de onlarla beraber gelirdik. Bizi görünce mahalle kızı ben... Beni aldı evlerine çocuklarımla beraber. Pra njajaj vjetër kapazdal në garën e trenit të Sirkeci për të pritur misafirët e tyre që kanë ardhur nga Struga në atë kohë dhe kur e ka parë zonjën e kanë njohur se kanë qenë në të njëjtën lagje atje dhe i ka thënë që juve ku keni ardhur, si keni ardhur, ku do rrini dhe zonja i ka thënë që kemi ardhur të vendosemi këtu, do rrim në hotel dhe xhaxhaji ka thënë që unë syloj jo juve të shkojnë në hotel, por do t'ju strehoj edhe t'ju ndihmoj. Sonra? Sonra o akşam orada kaldık. Yanında trenle Ankara'ya gittik. Hı hı. Amicamlara gittik. Reşat Süngü. Nevra'nın babası. Ve pastay kan vaytur na Ankara de cazay. Reşat Süngü. Amicam. Te emrin e ka pasur Reşat Süngür cazay say, cili ka pritur 15 gün orada kaldık. 15 dit kan detur te shpia tyre. Sonra ablam da oradaydı,
eniştemle beraber Maltepe'de otururlardı. Pirlepe'den onlar oraya gelmişlerdi. Ranga Pirlepe'ye kardır hala. Onlarla görüştük. Ablamla görüştük. Ve yana takuar mı ato? Ondan sonra eniştemle eşim kocamın Sivas Paşa'ya gittiler. Orada ev aramaya kalktılar. Ve de Goça Mustafa Paşa pasta kan vazhduar të kërkojnë shtëpi. Po? Ev ararken sorarlarmış kaç tane çocuk var? Dört tane. Dört tane çocuk kapıyı kapırlarmış, vermezlermiş ev. Ha, dhe kur kanë kërkuar shtëpi, vazhdimisht i kanë pyetur se familja sa fëmijë ka. I kanë thënë që ka 4 fëmijë, por një familje me 4 fëmijë nuk i japin shtëpi. Sonra bir beyefendi, yaşlı bir bey demiş, beyefendi söylemenin ki 4 tane çocuk, 2 çocuk söylenen, yoksa ev bulamazsınız. Pastaj një zotëri vjetri ka treguar rrugë, ka thënë zotëri, mos thoni që kanë 4 fëmijë, po thoni që kanë 2 fëmijë, sepse me 4 fëmijë është të vështirë të gjeni shtëpi. Sonra dolaşırlar, bir ev bakarlar temiz, bir ev temizlenmiş, boya yapılmış, kiralık diye. O evi giderler, sorarlar kaç tane çocuk? 2 çocuk. O zaman verirler 2 çocuklu ev, şey evi. Pastaj kanë gjetur një shtëpi të pastër të lyer me boj, pra e gatshme për banim, edhe kanë vajtur, e kanë kërkuar atë shtëpi, e kanë pyetur përsëri për fëmijët, dhe këtë herë ka thënë që kemi 2 fëmijë edhe e kanë zënë atë. O akşam gene şey kaldık o şeyde. Amcada. Kocamız, o amcada ilk ne kalmıştık bir gece. Yarın desi 2 çocuğu aldık gittik eve. Yerleştirdik eşyalarımızı. Sonra akşam üzere gittik aldık onları getirdik. Diğer çocukları. 4 bildiğinden ikisini getirdik. Sonra yarın desi ev sahibi geldi, hoş geldik kızı. Çocuklar çıktı, karşıladı onları. Aa, 4 tane çocuk. Mecburduk çünkü ev vermiyorlardı bize. Biz de böyle 2 tanesini gizledik. Pra, e kanë zënë shtëpinë dhe natën e kanë shkuar së pari me 2 fëmijë, pastaj kur është bërë darkë kanë vajtur, kanë marrë dhe 2 fëmijë të tjerë të xhaxhait që kanë ndetur natën e parë që janë takuar rastësisht në tren, në garën e trenit. Pastaj i kanë marrë dhe fëmijët e tjerë, të nesërmen i zoti shtëpisë ka shkuar që t'i thotë mirëse erdhët, edhe kanë dalë fëmijët dhe e kanë pritur dhe i ka thënë po juve pasi 4 fëmijë, pse na tha 2, se po të thënë se kemi 4 fëmijë, nuk na jepni shtëpi, prandaj ishim të detyruar që ti fshinim 2 fëmijë. Sonra bizi çok sevdiler. Pastaj u dëshmiu. Ev sahibi biz taraflıydı, manastırlı subay. Emekli subay. Hanemiz Zehra Hanım. Një oficer nga manastiri, ha? İki kızı, 2 tane oğlu vardı. Ha, ona, edhe ato kanë pasur 2 fëmijë. İşte bu kadar. Bu kadar. İl geldiniz ne iş yaptınız? Çfarë punë keni bërë ku keni ardhur? Eşim ayakkabıcılık yaptı. Aşma mı? Aksaray'da dükkan açtı. Ne Aksaray kapur dükkanı? Aksaray'da. Ne vite 60-65 hangi yıllarda? İşte 58'de geldik ki o zaman. Hemen mi? Hemen orada yerleştik, hemen dükkan açıldı. Ha, plasa kanalı. Barakalar böyle dizek vardı. Po, kanë bërë një barak të vogël edhe i shoqësaj ka vazhduar të bëhe të bëj punën si këpucar. Peki, buraya geldiğinizde size nasıl olarak gördüler o zaman? Türk olarak mı gördüler, yabancı olarak mı gördüler? Çünkü oradan geldiniz yani. Yok, bizi çok iyi karşıladılar. Hele Ankara'da ne zaman gittik? Polis şeyine de gittik, orada şey olduk. Kayıt oldunuz. Yok, geldik. O zaman o polise dediler, sizi çok gördük. Çocuklarınızı kırmızı Türk bayrağı giydirmiştiniz. Çocukların başında beyaz kurdeleler, kırmızı kazak, kırmızı pantolon, Türk bayrağına. He. İki tane aşağı 3 tane seni giydirmiştim öyle. Ha, pra kur keni vajtur për herë të parë për të regjistruar, i kanë veshur fëmijët me ngjyrat e flamurit turk, pra të kuqe bardhë, rrobat e kuqe dhe në kokë një kurdele të bardhë, kështu që policëve i ka tërhequr vëmendjen dhe kur kanë vajtur për regjistrim, pra që jemi ardhur këtu, do të vendosemi këtu, do të banojmë këtu, i kanë thënë që juve ju kemi parë, na keni tërhequr vëmendjen nga rrobat që keni veshur fëmijët.
Një zuarësieve çantë. Bu kadar işte. Bu kadar. Ne kadar yoruldum artık. Pra ulodh gjyshja. Arnavutluk'ta hiç akrabalarınız olduğunuzu hiç bilmiyorsunuz. O zaman çok eskiden olmuş ev evlilik değil mi? Nasıl? Arnavutluk'ta hiç akrabalarınız olup olmadığını bilmiyorsunuz o. Bilmiyorum. Hani... Bilmiyorum. Pra nukan... Şimdi eğer burada orada Arnavutluk'ta bunu okursalar anlayacaklar kim olduk. Olduklarımızın. Pra në qofta se shikojnë thot në Shqipëri, do e kuptojnë se kush jemi, sepse është marrë nusja pra me dashuri shqiptarja dhe është sjellë këto. Yani sizin aslında baba anne tarafı Arnavut değil mi? Baba anne mi? Babamın dedesi, baba annesi Arnavut. Hmm. Babamın baba annesi Arnavut. Arnavutluktan getirmiş ya, subay olarak. Pra është gjyshja e madhe, stërgjyshja është puro shqiptare që babai i gjyshes së saj ka vajtur si ushtar me pozitë në Shqipëri, ka rënë në dashuri me vajzën shqiptare, e ka marrë, e ka sjell në Topka Pësaraj, ka bërë dasmën aty, por nuk kanë pasur asnjë lidhje tjetër dhe nuk din asgjë ka pasur apo s'ka pasur fare fis që patjetër ka pasur. Por patjetër që kjo histori mund të dihet në Shqipëri ose dikush që është e trashëguar nga familja e asaj kohe dhe mbase del një rojnë tjetër shqiptare. Nuk do t'a lodhi shumë sepse është 91 vjeçare edhe u mundua shumë që të ndaj dy fjalë me mua. Çok çok të shëkyr ederim, shumë faleminderit. Ben të shëkyr ederim. Miropafshim në një program tjetër. Të shëkyrlar. Çok memnun oldum ki geldiniz. Ben teşekkür ederim bizi beklediğiniz için, bize zaman ayırdığınız her için. Her zaman, ne zaman isterseniz buyurun gelin. Çok teşekkür ederiz, çok sağ olun. Siz de sağ olun yavrum.